A do të vazhdojmë njësin me Kjarën dhe Luizin? Përgjigjet Efi. Pas mbarimit të finales së madhe, Efi dha një intervistë në Shqipëria Live ku tregoi se si ndiej që doli në vend të tretë dhe ai prisi që Kristi të ishte kok më kok me Luizin. Kjo eksperiencë ka të gjithë të mira dhe të këqijat. Mund të themi që kam biseduar të këqijat më shumë. Mendoj se do të eliminohesha para Kristit? Jo, nuk e prisja, po çu rëndsi ka. Njerëzit e din kush jam unë dhe kush është Kristi. Nuk e prisja që Kristi të ishte kok më kok me Luizin. Me kë do të vazhdosh misi jashtë? Do t'i shikoj pak nga pak, me Luizin normal, me Kjarën do flasim pak, por e kam xhan dhe me gjithatë të shohim ngelet për t'u parë jashtë, ka treguar ndër të tjera Efi.